Haleluja, haleluja, mirë mbroma të bekuar, ose më mirë mund të themi, mirë mëngjesi, sepse ora 12 ka kaluar. Përshëndetje, kushdo që do të futet më pas edhe do të dëgjoj këtë live. Faleminderit Perëndis për motër Alketën e cila ishte deri tani, lavdia, lavdia i qof Zotit, për fjallën, lavdia i qof Zotit, për për bekimin që na dha, lavdia i qof Zotit për gjithçka që ne dëgjuam. Dhe ja ky është Zoti, Zoti i mrekullueshëm i cili na mëson, na jep paqe, na jep gëzim, na jep të qeshura, lavdi, lavdia i qof Zotit, lavdi Perëndis. Unë u futa në këtë live dhe do doja vërtet që ne të luteshim, ne të lutemi për njëri tjetrin, të lutemi për familje tona, të lutemi për kishën tonë, sepse kisha jonë vërtet ka lutje, ka nevoj për këto lutje, ka nevoj për mbështetje në lutje, ka nevoj për mbrojtje dhe mbroja gjakut të Krishtit të jetë mbi kishat tona, mbi kishën tonë, mbi çdo vënd, ku motra dhe vëllezër mblidhen në emër të Jezus Krishtit Zot. Haleluja. Olta Shamata thot mirëmbrëma, por thot happy birthday. Nuk e di kush e ka ditë lindje sot, Olta Shamata. Haleluja, lavdia i qof Zotit. Megjithatë ne do bekojmë edhe ata që kanë ditë lindjet. Pse jo? I bekojmë të gjithë personat që sot kanë edhe ata ditë lindjen. Lavdi, lavdi, lavdi Perëndis. Le të nisim me një lutje këtë mëngjes. Të vazhdojmë dhe të lutemi për motrat dhe vëllezrit në Krishtin. Të vazhdojmë dhe të lutemi për familjet tona, për njerëzit tan. Të vazhdojmë të lutemi për të humburit, të cilët të gjejnë sërish të rrugën në Krishtin. Të lutemi për njerëzit të cilët se kanë njohur ende Krishtin, le të vazhdojmë dhe të lutemi për të gjithë këta persona që vërtet duan të ecin me Krishtin dhe të lutemi për ata njerëz që hedhin gur dhe hedhin fjalë dhe hedhin gjëra jo të mira mbi kishat. Prandaj le të lutemi fort edhe mbi kishën e Jezus Krishtit, është Zoti i të gjithë shqipfolësve, sepse vërtet kjo kishë ka ndërtuar shumë besimtarë, ka ndërtuar shumë njerëz, vërtet kjo kishë ka shpëtuar shumë njerëz, vërtet kjo kishë ka sjell në besim shumë njerëz të cilët nuk e kishin njohur ende Krishtin, se kush ishte Krishti. Dhe kjo kishë ka shpëtuar me qindra dhe qindra njerëz, ka forcuar me qindra njerëz. Kjo kishë ka ndarë mesazhe inkurajimi pa fund, ka ndarë predikime pa fund. Dhe vërtet kjo kishë ka qenë bekim shumë i madh për shumë njerëz. Ka qenë bekim shumë i madh për shumë persona të cilët kanë qenë të rënë kaj shumë poshtë, por vërtet Perëndia ka përdorur njerëz në këtë kishë, ka përdorur fort fjalën e tij, cila fjala e Perëndis është vërtet një burim uji i gjallë dhe nëpërmjet gojëve të redaktorëve të kësaj kishe, me në kryen pastoren tonë Alketa Auer, me të vërtet ka bërë punë të mrekullueshme. Fjala e Perëndis na mëson që të falim sa më shumë dashuri, sepse thot, fjala thot nga se do të dallojnë të mit, fjala thot që do të dallojnë nga dashuria e Perëndis, nga dashuria që unë u kam dhënë juve. Haleluja, lavdia, lavdia i qoftë Zotit, lavdi Perëndis. Dhe leti mbajmë në lutje dhe të hyjmë në lutje ndërmjetësimi, të vazhdojmë dhe të lutemi. Haleluja, haleluja. O ati dashur, o Perëndi i gjallë Zot, unë të falenderoj, o Zot, të falenderoj, o Perëndia im, për këtë ditë që ti po na sjell përpara, Zot.
Unë, Zot, të falenderoj, Zot, për gjithë shka, Zot, që ti ke bërë në jetët tona, Zot. Të faleminderit, Perëndie gjallë. Të faleminderit, Zot, për gjithë shka, Zot, që ti na ke dhënë dhuratë jetëve tona, Zot. Faleminderit, Jezus. O, Jezus, unë e ngrej zërin këtë mëngjes, Perëndie. Ngrej duart lartë drejt fronit tënd, të lavdisë tënde, Zot. Zoti Jezus, unë kërkoj pastrim të shpirtrave tanë, pastrim të frymës tonë, pastrim të trupave tanë, pastrim të zemrës tonë, pastrim, Zot, të mendjeve tona me anë të gjakut tënë, Zot. Kërkojmë shenjë të rrim të trupave tanë, Zot. Kërkojmë me për ulësi, Zot, të na falësh mëkatet tona, Zot. Na fal mëkatet tona, Perëndi. Lutemi dhe pendohemi, Zot, në çdo gjë që kemi thënë kundër fjalës tënde. Në çdo gjë që ne, Zot, kemi vepruar kundër fjalës tënde. Në çdo gjë që kemi menduar kundër fjalës tënde, Zot. Kërkojmë falje, o Perëndi. Kërkojmë falje, Jezus Krisht. Për ulemi, Zot, ulim gjunje, Zot, këtë mëngjes, për para Teje, Zot. Kërkojmë fytyrën tënde, Zot. Kërkojmë me për ulësi, Perëndia im, të na falësh dhe të na pastrosh me gjakun tënd, Zot. Jezus, Jezus, kërkojmë prezencën tënde, Zot. Kërkojmë dorën tënde të fuqishme, Perëndi. Kërkojmë, Zot, Jezus, që ti të vish me mirësinë tënde, Zot. Kërkojmë, Zot, që ti të vish me lavdinë tënde, Zot. Haleluja. Zot i dashur, ne kërkojmë të marrësh jetën tona në drejtimin tënd, Zot. Ne kërkojmë, Zot, të marrësh familjen tona në drejtimin tënd dhe autoritetin tënd, Zot. Zot, ne të kemi njohur, Perëndi, sepse ti na vure gishtin dhe ti na zgjodhi i pari, Zot. Perëndi i gjallë, ti Jezus që na more, Zot, nga errësira dhe na nxorre në dritë. Na dhe, Zot, ujë nga burimi yt i gjallë, Perëndi. Zot, kërkojmë prekjen tënde hyjnore. Zot, kërkojmë prezencën tënde hyjnore, na mbush me frymën tënde të shenjtë. Na mbush, Zot, plotë për plotë, Perëndi. Na jep, o Perëndi, nga uji yt i gjallë, e cila është fjala jote. Zot, na bëj, Perëndia im, të fortë, o Zoti im, me krah si shqiponja, Perëndi. Na jep, o Zot, vullnet, o Zot, për të të ndjekur ty, për të lexuar fjalën tënde. Na jep vullnet për të ulur për para te dhe për të kërkuar, Zot, në frym nga mbretëria jote, Zot. Për të kërkuar nga bekimet e tua, për të kërkuar, Zot, me përulësi, faljen e mëkateve tona, Zot. Falje, Perëndia im, të çfarë do lloj mëkati, Zot, që ne bëjmë gjatë ditës, sepse ne mëkatojmë, Perëndi. Ne mëkatojmë, Zot, në çdo kohë. Ne mëkatojmë, Perëndia im. Sa herë, Zot, që vijnë situata të ndryshme, ne mëkatojmë, Zot. Kërkojmë ndërhyrjen tënde qiellore, Zot, dhe pastrimin e mendimeve tona, pastrimin e zemrës tonë, Zot. Zoti Jezus, lutem, Perëndi, të më drejtosh në këtë mëngjes, të drejtosh zemrën time, gojën time, mendjen time, Zot, në frym, Perëndi. Dhe unë dua të jem 100% në frym në ty, Zot. 100% në frym në ty, Zot. Eja, Perëndi, eja, Zot Jezus, dhe më mbush me frymën tënde të shenjtë. Eja, Zot Jezus, dhe më mbush plotë për plotë, Perëndi. Haleluja. Haleluja. Zot, ne të sjellim familjet tona përpara fronit tënd të lavdisë tënde. Kërkojmë, Perëndi, të punosh akoma më shumë, Zot, me familjet tona. Kërkojmë, Perëndi, të marrësh nën kontroll fëmijët tanë, burrat tanë, gratë e familjeve tona, Zotim. Lutem, Perëndia im, që ti, Zot, të marrësh nën kontroll jetën e fëmijëve tanë, ti largosh nga rrugët e këqija, ti largosh nga bota, Zot. Largoj, o Zot, nga dëshirat e mishit të tyre. Largoj nga prezenca e shoqërisë të keqe, Zot. Largoj, o Perëndia im, fëmijët tanë.
nga pëlqimet e botës. Largoj nga çdo rrugë që Satani, Zoti im, u a bën kaq të ëmbël dhe u a bën kaq të bukur, Zot. Largoj nga epshet shpirtërore, Zot, nga epshet e mishit, Perëndi. Largoj, o Zoti im, nga çfarë do lloj vesi, nga çfarë do lloj gjëje, Perëndi, që është e dëmshme për jetën e tyre, për ushqimin e tyre frymëror, Zot, por edhe fizik, Zot. Largoj, o Zot, nga cigaria, largoj, Perëndia im, nga çfarë do lloj bime narkotike që mund të pinë, Perëndi, sepse shumë të rinj sot, Zot, u pëlqejnë të provojnë këto bime narkotike. Lutem, Perëndi, që tua neverisësh, lutem që të mos pranojnë t'i provojnë, lutemi, Perëndia im, që ti largosh nga këto vepra që i ligu, u jep kënaqësi kaq të mëdha, o Zot. Lutem, o Perëndi, për çdo skuq të errët që Satani ka ngritur në fshehtësi për këta të rinj, lutemi që ti shkatërrosh në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja, Jezus. Jezus, merr nën kontroll fëmijët tanë, o Zot, jetët e tyre. Merr nën kontroll veprimet e tyre. Merr nën kontroll, Zot, kudo që hynë dhe dalin. Çfarë do lloj gjëje që pinë, o Perëndi. Me këdo që ta takohen, o Zot, lutem, o Zot im, që ti largosh nga shoqëritë e këqija. Zot, shkatëruar qofshin planet e të ligut që ngre kundër fëmijëve tanë. Zot, shumë fëmijë sot janë shumë arrogant dhe shumë të pabindur. Lutem, Perëndi e gjallë, që ti, Zot, tu zbusësh zemra dhe të largosh këtë frymë arrogance, këtë frymë kokëfortësie. Lutem, Zoti Jezus, që ti bësh të urtë, Perëndi. Ti bësh të urtë fëmijët tanë. Ti japësh një frymë urtësie, një frymë dashurie. Lutem, Perëndi, që ti tu japësh fëmijëve tanë një frymë ndërgjegjësimi, Perëndi. Dhe të mendohen çfarë janë duke folur dhe çfarë janë duke bërë. Lutem, Zot, që ti tu japësh një frymë, Perëndi, që të dinë të ndajnë të mirën dhe të keqen, Perëndi. Çfarë është bekim dhe çfarë është mallkim, Zot? Zoti Jezus, un lutem, Perëndi, që ti tu tregosh rrugën e vërtetë këtyre fëmijëve dhe ti afrosh pranë frymës tënde, pranë fjalës tënde, Zot. Zot, lutem, ruaj, Perëndi, ruaj dhe mbroj fëmijët tanë, Zot. Çdo ditë që ata shkojnë në shkollë, Zot. Ruaj dhe mbroj fëmijët tanë, Perëndi, në çdo gjë që ata bëjnë, në çdo gjë që ata planifikojnë, me këdo shoqëri që ata shoqërohen, ruaj fëmijët tanë, Perëndi. Zot, unë lutem edhe për ata fëmijë, Perëndi, të cilët prindrit, Zot, i kanë lënë në duart të familjarëve të tyre, Zot. Dhe nuk janë vetë prezent, Perëndi. Zot, ruaj dhe mbroj, Perëndi. Haleluja. Zot, ti gjatë gjithë jetës time më ke bërë të kuptoj që fëmijët e mi kanë qenë vërtet në duart e tua, Jezus. Kanë qenë në duart të sigurta, Perëndi. Sepse ti e di, Perëndia im, që ata janë rritur gjithmonë vetëm. Ti e di, o Zot, që vajza ime është bërë nën për djalin tim, Zot, për vullahin e saj, Zot. Ti e di, o Perëndia im, që unë kam punuar gjithmonë në orë të zgjatura, Zot. Dhe ti, Perëndi, pavarësisht merakut të një nëne, ti, Perëndi, mi ke ruajtur dhe mi ke mbrojtur gjithmonë dhe asnjë gjë e keqe nuk i ka ndodhur fëmijëve të mi, Zot. Sepse, Zot, unë fëmijët e mi i kam lënë gjithmonë në duart e tua dhe vazhdoj dhe i kam lënë në duart e tua, Zot. Vazhdoj t'i lënë në duart e tua, Perëndi. Edhe pse unë nuk jam pranë tyre, Zot. Ata janë në duart e tua, Zot. Jezus, fëmijët tanë janë në duart e tua, Zot. Sepse ne dim që kemi një Perëndi i cili siguron, kemi një Perëndi i cili mbron.
Kemi një perëndi i cili shkoi në kryq, atje në kryq pikërisht për të gjithë ne. Kemi një perëndi i cili sakrifikoi trupin e tij dhe deri gjakun e tij për ne dhe fëmijët tanë. Kemi një perëndi i cili na mori nga errësira dhe na nxori në dritë. Haleluja. Zoti Jezus, ndaj të lutem, bëj që gjithë shka, Zot, të jetë e sigurt në duar të tua, Perëndi. Perëndi, unë dua të lutemi për burrat tanë, Zot, për burrat e motrave tona të krishtera. Zot, shumë familje janë duke u shkatëruar dhe satani po vjen si një luan vërbulues, po vjen dhe po turbulon familjet e krishtera. Por ne e dim se me çfarë Zoti kemi të bëjmë. Ne kemi të bëjmë me një Zot fitimtar. Ne kemi të bëjmë me një Perëndi të plot fuqishëm, i cili gjithmonë është i gatshëm të mbrojë familjet e bijve të tij. Dhe Zot, ne lutemi për këto familje, Perëndi, familjet e krishtera, Zot. Zot, unë lutem për burrat e motrave tanë, o Zot. Janë marrosur, Perëndi, mbas bigjozit, janë marrosur mbas veseve të rakisë, janë të marrosur, janë të marrosur mbas kurvërimit, janë të marrosur mbas shoqërisë së keqe, janë të marrosur, Perëndia im, sepse i ligu ka zënë sytë. Edhe ajo që u pëlqen më shumë është shoqëria, është lokali, është pia, është dehja, është cigarja, është bigjozi, është kurvërimi. Zot, për unë lutem në emër të Jezus Krishtit, Zot, Perëndi. Lutem në emër të Jezus Krishtit, Zot. Thyej i këto pranga, thyej i këto zinxhira që i ligu ka mbërthyer familjet e krishtera. Thyej i, Perëndi, dhe shkatërroj ti në emërin e Jezus Krishtit, Zot. Shkatëruar qofshin planet e të ligut, shkatëruar qofshin divorcet, shkatëruar qofshin fryma e bigjozit, shkatëruar qoft fryma e dehjes dhe e rakis, shkatëruar qoft fryma e cigares, shkatëruar qoft fryma e dembelizmit, shkatëruar qoft çdo frymë që vjen edhe ndan dhe përçan familjet e krishtera. Satan, ne e dim që ti vjen si një luan vërbulues, por ti ta dish e ta dish, Satan, që ne kemi një Zot fitimtar. Kur ne kemi Krishtin, kur Zoti është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? As kush nuk mund të jetë, as kush nuk mund të jetë kundër nesh. Prandaj, Satan, shporu nga familje tona, shporu nga familjet e motrave dhe vëllezërve në Krishtin, shporu dhe mos i fut hundët, sepse familjet tona janë të lara me gjakun e Jezusit, familjet tona janë të shpëtuara me anë të gjakut të Krishtit, familjet tona janë të ndriçuara me anë të gjakut të Krishtit, dhe drita e Krishtit është në familjet e krishtera. Haleluja! Zot, ne shfuqizojmë, Perëndi, çdo plan të ligut, çdo plan që i ligu thur kundër familjeve tona, i shfuqizojmë në emër të Jezus Krishtit, Zot. Çdo krye gjarpër që ngrihet kundër familjeve tona, ne ja kapim kokën, ne e kapim nga koka dhe nga bishti dhe e vëm poshtë këmbëve tona. Jezus Krisht, ti je më i fortë si gjithçka. Perëndi, ti je fituesi në jetëve tona. Ti je ai që gllabëron çdo plan që i ligu thur kundër bijve të tu. Ti je ai që shkatërron. Ti je ai, Perëndi, që bekon familjet tona. Ndaj, Zot, ne kërkojmë ndërhyrjen tënde qellore. Kërkojmë që shpata jote, Zot, të presë çfarë do lloj koke që futet, çfarë do lloj mendimi që futet nga i ligu në familjet tona.
Çdo frym përçarje, çdo frym divorci që futet në familjet tona, ne shkatërrojmë, ne e ndërpresim tani çfarë do lloj fryme divorci që ka nisur të procedohet, çfarë do lloj fryme shkatërruese dhe përçarëse që ka filluar në familjet tona të krishtera, ne i shkatërrojmë tani, ne i thyejmë këto pranga, ne i shkatërrojmë tani këto pranga të të ligut në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e shenjtë të Jezus Krishtit, dhe ne i shpallim familjet tona të lira në Krishtin, të lara dhe të mbrojtura me anë të gjakut të Jezus Krishtit. Zot, ti thua kushdo që të rret emrin Jezus, unë kam bërë banes në ta. Kushdo që beson në Krishtin, ti thua që unë kam bërë banes në ta. Ti thua, Perëndi, që kushdo që beson në Krishtin, fryma e shenjtë banon në ne. Dhe Perëndi, Perëndi, ne jemi drita, drita në shtëpit tona. Ti ke thënë që Zot, ti je dritë dhe kryp, kudo që ti ndodhesh për vendin ku ti je. Dhe Zot, ne duam vërtet që drita jote të shkëlqej në familje tona dhe kjo dritë, Perëndi, të shkatëroj këtë errësirë në sytë e burrave tanë. Të shkatëroj errësirën dhe të deportoj kjo dritë thellë e thellë në zemrën e tyre dhe t'i çliroj nga prangat e të ligut. Zot, lutem Jezus Krisht, vepro ti me fuqinë tënde madhështore. Vepro ti, o Zot, dhe jepu urtësi burrave tanë. Jepu pendim burrave tanë. Jepu zemrës të tyre pendim, Zot. Zot, na udhëhiq në frymë, Perëndi, se si bijat e tua duhet të flasin me burrat tanë. Se si bijat e tua, Perëndia im, duhet të ndjekin rrugën e drejtë, Perëndi. Se si të flasim dhe të sillemi me burrat tanë, Zot, sepse shpesh herë, Perëndi, ne mëkatojmë, mëkatojnë ata, Zot, mëkatojmë dhe ne pas tyre, sepse nishi ynë, Zot, është i dobët, Perëndi. Zot, të lutem Jezus Krisht, haleluja, o Perëndi, vërtet ne kërkojmë dorën tënde, Jezus, kërkojmë fuqinë tënde, Zot, në familje tona. Kërkojmë të prekësh burra tanë dhe ti të çlirosh nga këto pranga, Zot. Zot, ne kemi shumë kohë që lutemi për familje tona dhe ne jemi të bindur, Perëndi, që ti je në një proces çlirimi dhe bekimi për burra tanë. Zot, për të lutem, nxito, Perëndi, nxito të çlirohen nga këto pranga, nxito, Perëndia im, të marrin liri të plot në Krishtin, nxito, Zot, që burra tanë të bën njësh në frymën tënde, Zot, nxito që burra tanë, Perëndi, të besojnë në ty dhe të marrin shpëtimin. Jezus, janë pleksur, Perëndi, janë pleksur me dëshirat e mishit, janë pleksur me epshet e tyre, Zot. Janë pleksur nga kurvërimi, Zot. Të lutem, Jezus, vërdorën tënde dhe çliroj nga këto pranga, Zot. Fali, Perëndia im, fali, Zot, Jezus. Gjaku yt, Zot, u derdh në kryq, pikërisht, Zot. Pikërisht për mëkatarët, ti thua, Perëndi, në fjalën tënde, që unë erda për të sëmurë dhe jo për të shëndoshët. Perëndi, Perëndi gjallë, të lutem, merë nën kontrol jetët në çift, merë nën kontrol familjet e krishtera, merë nën kontrol familjet e bijve të tu, Zot. Jezus, kthej sa më parë, Perëndi, bëj që sytë e burrave tanë të kthehen drejtë në sytë të tu, Zot. Jezus Krisht, ne jemi të lodhur, Perëndi, jemi të lodhur, Zot, për shkak se unë jam e bindur, Zot, që shumë motra janë të rënë aposhtë dhe janë të lodhura sepse kanë kohë, Zot, që i drejtohen fronit tënd, Zot, dhe luten për ndryshimin e burrave të tyre, ndryshimin dhe gjendjen në familjet e tyre, Zot. Por, Zot,
unë jam e gëzuar për faktin përëndi që syrit të nuk i shpëton asnjë gjë. Unë jam e gëzuar për faktin që ti ke dëgjuar dhe vazhdon të dëgjosh çdo lutje të bijve të tu, Zot. Unë jam e gëzuar për faktin përëndi që ti e duke vepruar, edhe pse ti thua në fjallën tënde që çdo gjë e ka një kohë të caktuar. Zot, dhe ne presim kohën tënde, Zot. Por Zot, na jep durim, Perëndi. Na jep durim, o Zot, të presim kohën tënde. Na jep durim, Perëndi. Na qartëso mendimet, Zot. Na qartëso, Perëndia im, në gjithçka që ne bëjmë, Zot. Na qartëso, Zot. Haleluja. O Perëndi i gjallë, Zot, ruaj familjet tona nga iligu. Ruaj, Zoti Jezus, që familjet tona të mos përçahen. Ruaj, Zot, që familjet tona të mos ndahen. Ruaj, Zot, zemra tona, Zot. Ruaj fort të mos fute në mëkat, Perëndi. Sepse në momentin që burra ta nga bojnë, luajnë bigjoz, pinë raki, rrinë me shoqëri të tyre deri vonë, në orët e vona, tradhtojnë familjet e tyre krevati martesor, Sot, përveç se ne, Perëndi, të besojmë ty, Zot, ne jetojmë dhe në mish, Sot. Zot, por të lutem, na ruaj nga mëkati, na ruaj, Perëndi, që mos bijem në tundim, Zot. Është e vështirë për ne, Perëndi, që të mbajmë qetësin, Perëndi, në rastet të tilla, kur ne shikojmë bashortë të tanë në këtë rrugë, dhe kur shikojnë, Perëndi, që ata sjellin bën një dëm në familje, varfërojnë familjet, dhunojnë familjet, si psikologjikisht edhe fizikisht, Zot. Por Zot, drejtoj motra tona në frymë, Perëndi, me urtësin tënde, me dashurin tënde, Zot, me paqen tënde, Perëndi. Drejtoj në frymë, Zot, se si ne duhet të veprojmë në rastet të tila. Fjala jote na mëson, Perëndi, por të lutem, Zot, ti do të na drejtosh dhe do të na japësh vullnet për të lexuar dhe fjalën tënde, Zot. Dhe ti, Zot, në fjalën tënde na mëson shumë gjëra se si duhet të sillem bijtë tu në rast të ndimesh. Zot, Perëndi, eja, Perëndi, eja dhe na mbush frymën tonë me drejtsinë tënde. Na mbush frymën tonë, Zot, me urtësinë tënde, me dashurinë tënde, Zot. Perëndi, bekoj familjet tona. Ne duam që familjet tona të jenë 100% në Krishtin. Ne duam që familjet tona të bekohen dhe të besojnë në Jezus Krishtin, sepse ne i kemi dhënë familjet tona për para altarit të fronit tënë, Zot. Ne kemi dorëzuar familjet tona në ty, Perëndi. Dhe ti të veprosh, Zot, të çlirosh dhe të bekosh familjet tona. Jezus, Perëndi i gjallë, ne presim nga bekimet e tua, të hapësh portat e tua qiellore, Zot, dhe të derdhësh bekimet e tua pa fund, Perëndi, pa fund, Zot. Ti thua, ja ku janë bekimet për ju, vetëm ju duhet mësoni rrugën se si duhet i merrni këto bekime, por Zot, ti do të na mësosh se si ti marrim këto bekime. Ti do të na mësosh, Zot Jezus. I bekuar qoftë emri yt, Perëndi. I bekuar qoftë, Zot. I bekuar qoftë, Zot, deri në përjetësi, Perëndi. Haleluja. Zot, Perëndi, unë lutem, Perëndi, a im dua të lutem për kisha tona, Perëndi. Për kisha tona mbarë ku janë, Zot. Dua të lutem, Zot, për kishat fizike, Perëndi. Zot Jezus, lutem, jo, Perëndi, që ti të marrësh nën kontroll dhe kishat e tua, Zot. Kishat e Perëndisë. Zot, shumë njerëz, shumë pastor, Zot, i kanë përvetësuar këto kisha dhe thënë kisha ime, jo. Vërtet ajo kish ka një emër dhe i përket një drejtuesi që e drejton, por kisha i përket Krishtit. Kisha është e Krishtit dhe askujt tjetër. Perëndi,
merë nën kontrol kishat e tua, Zot. Merë nën kontrol, Zot, drejtuesit e kishave, Zot. Merë nën kontrol që fryma jote, Perëndi, të deportoj në këto kisha. Zot, të lejojnë frymën tënde të shenjtë, të zbres fuqishëm. Dhe ti, Zot, të kesh mundësin të lejojnë ty, Zot, që të punosh me zemrat e tyre, të punosh, Zot, për të ngritur këto kisha. Jezus, unë lutem, Perëndi, të japësh liri në frymë. Lutem, Perëndi, që të çlirosh këto kisha nga prangat e të ligut, nga prangat e gënjeshtrës dhe të mashtrimit. Lutem, o Zot, që këto kisha, Zot, lutem që bijtë tu, Perëndi, të ushqehen me doktrinën e shëndoshe, cila është fjala jote, është Bibla, është e vërteta dhe të mos devijojnë nga fjala. Perëndi e gjallë, lutemi vërtet që fryma jote të jetë vepruese, sepse aty ku nuk ka frymë, Perëndi, nuk ka jetë, Zot, dhe aty ku nuk ka jetë, Perëndi, aty ka vdekje, Zot. Dhe aty ku ka vdekje, Zot, do të thotë që nuk jeton asnjë gjë. Jezus Krisht, ne kërkojmë frymë jete, Perëndi, frymën tënde të gjallë mbi kishat e tua. Kërkojmë që fryma jote e shenjtë të derdhe të fuqishëm, të jetë vepruese, Perëndi, ashtu si thot fjala jote, që fjala është vepruese, fryma e Perëndis është vepruese, ne kemi një Zot që është veprues. O Perëndi, derdhu ti fuqishëm dhe demonstro, mgrije lavdin tënde, Zot, që ti je Zoti i gjithçkaje dhe ti je Zoti të gjithve, ti je Perëndia i çdo kombi, ti je Perëndia i plot fuqishëm, dëshmohu ti, o Zot, në kishat e tua, ngrije lart zërin tënd, Zot, ngrije lart, Perëndi, lavdin tënde, Perëndi, në kishat e tua. Jezus Krisht, Perëndi, lutemi për kishën online, Jezus Krisht është Zot i të gjithë shqip folësve, Zot. Perëndi, kjo kishë është kaq e bekuar, Perëndi, kjo kishë ka ngritur kaq shumë zemra, kjo kishë ka ngritur kaq shumë besimtarë, Zot. Kjo kishë, Perëndi, ka ngritur kaq shumë zemra të lënduara dhe të rëna poshtë, kjo kishë ka gjetur shumë dele të humbura, kjo kishë, Perëndi, ka gjetur vërtet shumë njerëz të cilët kanë dashur, Perëndi, të njohin ty, por nuk dinin se si të njihnin ty, Zot. Dhe kjo kishë ka shkuar pikërisht në shtëpitë e të gjithë shqiptarëve, të gjithë shqipfolësve, kudo në përbot, kudo që janë. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, unë të falenderoj, Perëndi. Të falenderoj, Zot, që ti e ke ngritur kjo kishë dhe po vazhdon të apërdorësh për nder dhe lavdin tënde. Kjo kishë ka emrin kisha e Krishtit. Kjo kishë ka emrin e shpëtimit të njerëzve. Kjo kishë, Perëndi, ka emrin tënë, Zot, i cili ngrihet lartë e më lartë, Zot. Ne lavdërojmë emrin tënë në këtë kishë, Zot. Ne adhurojmë emrin tënë, ne lartësojmë emrin tënë në këtë kishë, Zot. Sepse veprat e tua janë të mëdha, Zot, në këtë kishë, janë bërë në përmjet njerëzve që ti ke përdorur në këtë kishë, Zot. Haleluja, Jezus Krisht, unë të falenderoj, Perëndi, të falenderoj, Zot, për çdo zemër që ti e ke ngritur dhe për çdo dele që ti e ke gjetur sërish, dhe për çdo të humbur, Perëndi, që rigjeti sërish, Zot, portën tënde, derën tënde, Zot. Zot, të falenderoj për çdo njeri që nuk ishte dëgjuar kur për emrin tënd, dhe sa po dëgjoj për fuqin tënde, Zot, për lavdin tënde, sa po dëgjoj emrin e Jezus Krishtit, u bekua dhe u shpëtua. Zot, ti ke shkuar në shtëpin dhe ke trokitur në shtëpin e çdo shqiptari në përbot, sepse ti ke përdorur pikërisht të kishë, Zot, dhe ne të falenderojmë, Perëndi, për çdo bekim që ti ke dhënë në përmjet mesajët të çdo motra apo vllaj që ka transmituar në përmjet kësa kishe. Lavdia të qoftë ty, Zot. Lavdia të qoftë ty, Perëndi. Haleluja. Jezus, të lutem mbroje këtë kishë, Zot.
mbuloje me gjakun tënd Perëndi. Mbuloje Perëndi me krahët e tua, Zot. Mbroje ti fuqishëm të kishë, Zot. Dhe të mos preket nga asnjë shigjet që vjen nga jashtë, Zot. Nga asnjë fjalë, Zot, që hidhet nga jashtë, Zot. Nga asnjë gur që hidhet nga jashtë, Zot, mbroje ti fuqishëm të kishë në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Mbroje ti fuqishëm të kishë, Perëndi. Sepse kjo kishë, Zot, lavdëron dhe adhuron emrin tënd. Kjo kishë, Perëndi, flet fjalë nga fjala jote. Haleluja. Haleluja. Perëndi, fjala jote na mëson shumë gjëra, Zot. Fjala jote, Perëndi, na bekon vërtet dhe unë dua të lexoj, Perëndi. Motra dhe vëllezër, unë dua të lexoj nga psalmet që Perëndia i ka dhënë jetëve tona. Psalmet të cilat janë kaq të mrekullueshme. Haleluja. Perëndia thot, kremtojeni Zotit, sepse ai është i mirë, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Po Izraeli le të thot tani, mirësia e tij vazhdon për jetë. Po tani shtëpia e Aronit le të thot, mirësia e tij vazhdon për jetë. Po, dhe ne themi, kisha Jezus Krishtit, kisha online Jezus Krishti është Zot, i thot tani të gjithë shqiptarve, lëvdoni Perëndin sepse mirësia e ti vazhdon për jetë. Po, le të thonë tani ata që kanë frikë nga Zoti, mirësia e ti vazhdon për jetë. Në ankth kërkova Zotin dhe Zoti mu përgjigj dhe më çoi largë. Zoti është për mua. Unë nuk do të kem fare frikë. Çfarë mund të më bëjë njeriu? Zoti është për mua, nga ata që më ndihmojnë. Dhe unë do të shikoj triumfues armiqtë e mi. Është më mirë të gjesh tretë e Zotit sesa të kesh besim njeriu. Është më mirë të gjesh tretë e Zotit sesa të kesh besim princave. Tër kombet më kishin rrethuar, po në emër të Zotit unë do t'i zhduk ato. Më kishin rrethuar, po, më kishin rrethuar, po në emër të Zotit unë do t'i shkatëroj. Më kishin rrethuar si bleta, por u shuan si zjarë ferrishtash. Në emër të Zotit unë do t'i shkatëroj. Ti më kishe shtyrë me dhunë për të më rëzuar, por Zoti më ndihmoi. Zoti është forca ime dhe kënga ime. Ai ka qenë shpëtimi im. Një brit më gëzimi dhe fitoreje, je honë në qadrat e të drejtve. Dora e djathë e Zotit bën çudi. E djathëta e Zotit u ngrit. E djathëta e Zotit bën çudi. Haleluja. Dhe Perëndia mbi këtë kish, kish online ka bërë çudira dhe mrekullira. Perëndia ka shëruar shumë njerëz. Perëndia ka çliruar shumë njerëz. Perëndia nëpërmjet saj kishe ka shpëtuar shumë njerëz. Dhe kjo është vetëm për nder dhe lavdin e Perëndis tonë të gjallë Jezus Krishtin është Zot. Haleluja. Unë nuk do të vdes, por do të jetoj dhe do të trekoj veprat e Zotit. Zoti më ka ndëshkuar rënd, por nuk më ka lënë në dorë të vdekjes. Më hapni portat e drejtësisë. Unë do të hy dhe do të kremtoj Zotit. Kjo është porta e Zotit, të drejtë do të kaloj në për të. Haleluja. Haleluja. Dhe kjo kish është një port të cilën Perëndia ka hapur për të shpëtuar mijëra dhe miliona njerëz apo miliarda njerëz. Haleluja. Unë do të kremtoj sepse më je përgjigjur dhe ke qenë shpëtimi im. Guri që ndërtuesit kishin hedhur u bë guri i qoshes. Po, Zot, u bë guri i qoshes. Kjo është vepër e Zotit. Pra kushdo që përpiqet që ta hedh këtë kish poshtë, pikërisht kjo kish u bë guri i qoshes. Sepse kjo kish ka emrin e Jezus Krishtit, Zot, dhe është kisha e Krishtit. Haleluja. Kjo është vepër e Zotit.
dhe është një gjë e mrekullueshme në sy tan. Kjo është dita që Zoti ka bërë. Le të gëzohemi dhe të ngazëllojmë në të. O Zot, na ndihmo tani. O Zot, bëj që tani të kemi mbarësi. I bekuar qoftë Zoti. I bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Ne ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Ne ju bekojmë nga kisha online e Jezus Krishtit është Zot. Zoti është Perëndia dhe ka bërë që mbi ne të shkëlqej drita e Tij. Lidheni viktimën e flijimit në brirët e altarit. Ti je Perëndia im, unë do të kremtoj. Ti je Perëndia im, unë do të përlëvdoj. Kremtoni Zotin sepse ai është i mirë, sepse mirësia e Tij vazhdon për jetë. Halleluja. Lumë ata që kanë një rrugë pa njollë dhe që ecin në ligjin e Zotit. Lumë ata që respektojnë mësimet e Tij e që kërkojnë me gjithë zemër dhe nuk kryejnë të keqen, por ecin në rrugët e Tij. Ti na ke urdhëruar, Zot, të respektojmë urdhërimet e Tua me kujdes. O rrugët e mia, Zot, qofshin të qëndrueshme në respektimin e statuteve të Tua, Zot. Atëherë nuk do të turpërohem, kur të kem parasysh të gjitha urdhërimet e Tua, o Zot. Do të kremtoj me zemër të drejtë, ndërsa mësoj dekretet e Tua të drejta, Zot. Do të respektoj statutet e Tua, Perëndi, mos më braktis, Perëndi, plotësisht. Halleluja! E kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time, që të mos më katoj kundër Teje, Zot. Ti je i bekuar, o Zot, më mëso statutet e Tua, Perëndi. Me buzët e mia kam numëruar të gjitha, Zot, dekretet e gojës tënde, Zot. Gëzohem duke ndjekur porositë e Tua, ashtu sikur të zotëroja tër pasurit. Do të mendoj thellë mbi urdhërimet e Tua dhe do të marr në konsiderat shtigjet e Tua. Do të kënaqem me statutet e Tua dhe nuk do të harroj fjalën tënde. Zot, bëj të mirë në shërbëtorit tënd dhe unë do të jetoj dhe do të respektoj fjalën tënde. Hapi sytë e mi, Zot, dhe unë do të sodis mrekullit e ligjit tënë. Unë jam, o Zot, vërtet shpirti im, o Perëndi, tretet nga dëshira për të qënë, o Zot, në drejtsin tënde, në gjdo kohë. Ti e qërton, o Zot, krye lartët, që janë të mallkuar, sepse, o Zot, largohen nga urdhërimet e Tua. Hiq prej meje, Zot, turpin dhe përbuzjen. Hiq prej meje, Zot, sepse unë i kam respektuar porositë e Tua, Perëndi, dhe do vazhdoj t'i respektoj, Perëndi. Edhe sikur princa të ulen dhe të flasin kundër Teje, shërbëtori ju do të mendohet thellë mbi ligjet e Tua. Porositë e Tua janë gëzimi im dhe këshilltarët e mi. Halleluja. Halleluja, Perëndi. O Zot Jezus, o Perëndi i gjallë. Halleluja. Në qo se Zoti nuk do të kishtë mbajtur anën tonë, atëherë, qëfar duhet të mendojmë ne? Qëfar duhet të themi ne? Në qo se Zoti nuk do të kishtë mbajtur anën tonë, kur njerëzit ngrihen kundër nesh, ata do të na kishin përpirë të gjallë. Ai shumë shpërthen zemërimi i tyre kundër nesh, por ne kemi një Perëndi të gjallë, bekuar qoftë Zoti ynë, që nuk na lasi prej të dhëmbëve të tyre. Shpirti ynë shpëtoi si zogu nga lagu i gjyqtarit, laku u kopët dhe ne shpëtuam. Ndihma jonë është e emri i Zotit që ka krijuar qiejt edhe tokën. Halleluja. Halleluja. Le të lëvdojmë për paqe, le të lutemi për paqe, le të lëvdojmë Perëndin ton. Halleluja. Halleluja, u gëzova kur më thanë, shkojmë në shtëpinë e Zotit. Këmët tona u ndalën brënda portave të Tua, o Jeruzalem. Jeruzalem është ndërtuar si një qytet i bashkuar mirë, ku ngjiten fiset e Zotit, për të kremtuar emrin e Zotit. Sepse aty janë vënë fronet për gjykimin, fronet e shtëpisë të Davidit. Lutemi për paqe. Lutemi për paqe brënda nesh, lutemi për paqe
për vëllezrit e motrat tan, lutemi për dashurinë e Krishtit, lutemi për hir në shtëpinë e Zotit, lutemi që vërtet Perëndia të veproj në jetët e bijve të ti. Haleluja, haleluja. Zot, ne ingrim syt, Perëndia im, unë ingrim syt nga malet, nga do të më vinë ndihma. Kështu thot fjala e Zotit, ndihma ime vjen nga Zoti, që ka bërë qiejet edhe tokën. Ai nuk do të lejoj që të merren këmbët, ai që të mbron nuk do të dremit, ai që mbron Izraeli nuk dremit dhe nuk fle. Zoti është ai që të mbron, Zoti është hija jote, ai ndodhet në të djathtën tënde. Dielli nuk ka për të goditur ditën, as natën, as hëna natën. Zoti do të ruaj nga çdo e keqe, ai do të ruaj jetën tënde. Zoti do të ruaj daljet dhe hyrjet e tua, tani dhe për jetë. Haleluja, haleluja, haleluja. Luma i që ka frik nga Zoti dhe që ecën në rrugët e ti, atëherë ti do të hash me mundimin e duarve të tua, do të jesh i lumtur dhe do të gëzosh begatinë e Perëndisë. Dhe gruaja jote do të jesh një ardhi prodhimtare në intimitetin e shtëpisë sate, bitet tu si drull iri rreth tryezës sate. Ja kështu do të bekohet njeriu që ka frik nga Zoti. Zoti të bekoft nga Sioni dhe ti pafsh begatinë e Jeruzalemit tër ditët e jetës sate. Po, pafsh bitë e bive të tu, paqja jote mbi ty, motër apo vlla. Haleluja, haleluja, haleluja. Lavdia i qof Zotit. Ja bekoni Zotin, ju të gjithë shërbëtorët e Zotit, që e kaloni natën në shtëpinë e Zotit, ngrini duart në drejtimin e shenjtorës dhe bekoni Zotin. Zoti të bekoft, Zoti ju bekoft, ai Zot që ka krijuar qiejet edhe tokën. Haleluja, kremtoni pra Zotin, sepse ai është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Kremtoni Perëndin e Perëndive, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Kremtoni Zotin e Zotërive, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Atë që vetëm bën mrekulli të mëdha, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Atë që ka bërë qiejet me dituri, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Atë që ka shtrirë tokën mbi ujrat, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Atë që ka bërë ndriçuesit e mëdhenj, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Diellin për të sunduar mbi ditën, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Hënën dhe yjet për të sunduar mbi natën, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ai që goditi të pabesët, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Haleluja, haleluja, haleluja. Perëndi i gjallë, faleminderit, faleminderit Zot për premtimet e tua. Faleminderit Zot, ne të adhurojmë Zot dhe të duam ty Zot. Adhurojmë dhe bekojmë emrin tënd. Adhurojmë Perëndia im, lavdin tënde, adhurojmë veprat e tua, adhurojmë forcën dhe fuqinë tënde. Të adhurojmë ty Perëndi. O Zot Jezus, bëje këtë ditë që po vjen sot Zot, bëje të bekuar për çdo vëllaz dhe çdo motër. Bëje këtë ditë sot Perëndia im, të lëvdojnë që gjithë se cili nga ne të lëvdoj emrin e Jezus Krishtit Zot, bëje këtë ditë sot Perëndi, në gëzimin dhe në paqen tënde, bëje për çdo vlla dhe çdo motër Zot, punërat e tyre, në gëzimin tënd Zot, dhe me paqen tënde dhe me fitoren tënde. Zot, bëj familje tona të gëzuara në këtë ditë sot, me paqen tënde Zot, me gëzimin tënd. Bekoj, bekoj, bekoj fëmijët tanë, burrat tanë, gratë Zot, punërat. Bekoj e këtë ditë rej që po vjen sot Zot, në emrin e shenjtë të Jezus Krishtit Zot. Kërkojmë Zot të bijem në paqen tënde, të flem në paqen tënde Zot dhe të ngrihemi në paqen tënde Zot, sepse ne e dim që ti na mban në siguri Perëndi. Bekojmë këtë mbrëmje Zot, bekojmë Zot dhe të pastrosh me anë të gjakut tënd Zot, pastro shtëpijë tona, Zot, nga çfarë do lloj fryme, të bekosh krevatët tonë, Zot, të bekosh jastikun ku ne flëm, Zot, të bekosh, Zot, muret e shtëpisë tonë, orëndit në shtëpinë tonë,
njerëzit në shtëpit tona, Zotim, ti bekosh këtë natë, Zotim, ti bekosh me një gjumë të pashtë, edhe gjaku ytë, Zotë, mburoj mbi shtëpit tona, mburoj mbi fëmijët tanë, mbi burat, mbi gratë, gjaku ytë mburoj, Zotim, në gjithë shka. Haleluja. Ju bekoj motra dhe vlezër në emrin e shenjtë të Jezus Krishtit dhe ju them mirëpafshim dhe paçi një ditë të bekuar në emrin e shenjtë të Jezus Krishtit Zot. Mirëpafshim.